rreth 15.000 pjesëtar të shërbimit ushtarak dhe jo vetëm. Ushtria amerikane sjell detaje rreth një operacioni të ri të paralajmëruar nga presidenti Donald Trump. Bëhet fjalë për një operacion i cili thuhet se synon të mbështesë sigurinë e transportit tregtar në ngushticën e Hormuzit, një nga rrugët më të rëndësishme detare në botë. Sipas deklaratës së Komandës Qendrore të SBA-s, misioni niste hënën dhe sa aty do të përfshihen shkatërrues me raketa të drejtuara, mbi 100 aeroplan nga toka dhe deti, si dhe platforma të shumta pa pilot. Dhe veç këtyra, aty do të jenë të angazhuar edhe rreth 15.000 pjesëtar të shërbimit ushtarak. Detajet vijnë pasi presidenti Trump ka thënë se SBA do të ndihmojnë anijet tregtare të kalojnë në mënyrë të sigurt ngushticën e Hormuzit, duke theksuar se bëhet fjalë për anije që nuk janë të përfshira në atë që po ndodh aktualisht në lindjen e mesme. Trump e ka cilësuar këtë hap si një gjest humanitar dhe paralajmëroi se çdo ndërhyrje në proces do të trajtohet me forcë. Nga ana tjetër, zyrtarët iranian kanë deklaruar se çdo ndërhyrje amerikane në lëvizjen e anijeve në këtë zonë do të konsiderohet shkelje e armëpushimit. Madje një zyrtar i lartë ushtarak iranian ka thënë se çdo forcë ushtarake e huaj do të sulmohet nëse përpiqet të afrohet ose të hyjë në ngushticën e Hormuzit. Për të mësuar më shumë rreth zhvillimeve të fundit në linjën e mesme dhe në botë, lexojeni telegrafi.com.